Prej muajit tetor të vitit kaluar kanë nisur punimet për ndërtimin e rrugës Shëngjin Velipoj. Ky aks i ri rrugor shkurton distancën prej 65 km vetëm në 15 km e rrjedhimisht kohën e udhëtimit në 20 minuta. Projekti rrugor Shëngjin Velipoj me vlerë 15 milion dollar që po zbatohet në kuadër të programit Konektiviteti Rrugëve Rajonale Lokale financuar nga Banka Europiane për rindërtim dhe zhvillim vjen si interesim i drejt për drejt i kreut të Bashkisë Lezhë Pierin Ndreu. Investitori Fondi Shqiptar i Zhvillimit me kontraktorin Gener 2 ka përshpejtuar ritmet e punimeve për ndërtimin e këtij aksi sipas gjithë standardeve bashkohore europiane dhe përfundimin e tij në harkun kohor të 12 muajve. Ky segment i ri rrugor për nga ana administrative do të përfshijë Bashkinë Lezhë dhe Bashkinë Shkodër, duke ju shërbyer banorëve të të gjithë njësive. Administratori njësisë Shëngjin Bjordi Malaj flet për avantazhet që krijon ky aks i ri rrugor. Kjo rrugë është mirëpritur nga dy komunitetet e Shëngjinit, Velipojës dhe Lezhës. Jo vetëm për vetë faktin që është zhvillim për vetë turizmin, por dhe në shkurtimin e distancës nga 2 orë në 20 minuta. Përmes një pamje magjepse, rruga ecën përgjatë malit të Rëndësit, paralelisht me vijën e Bregdetit të Ranës së Hedhun, që shtrihet midis dy qendrave të banuara, duke shërbyer jo vetëm për lidhjen e tyre, por në vazhdimsi edhe për lidhjen me Tej me Ulqinin. Në këtë kuadër, Fondi Shqiptar i Zhvillimit synon që përmes përmirësimit të infrastrukturës, këto dy qendra të rëndësishme të turizmit, Shëngjini dhe Velipoja, të ndërlidhen me një segment i cili përpos distancës së shkurtër krijon akses, siguri, në lëvizje dhe potenciale të reja për zhvillimin e zonës dhe gjithë rajonit. Veçanarisht, ndërtimi i këtij aksi rrugor do të japë një zhvillim cilësor turizmit dhe gjithë nëndekëve të tij, duke sjellë një impakt të drejtpërdrejt në sektorët social-ekonomik me parashikimin e iniciativave të reja të biznesit përgjatë gjithë kësaj panorame mbreslënëse të Bregdetit.